Unë jam katolik, ajo është musliman. Por jena shqiptar. Unë jam katolik, po jo nuk jam serb. Ajo është musliman, po jo, s'është turk. Ne jena shqiptar. Të vërtet të rënjosun me zhak të përbashkët. Me histori që s'shin as feja as propaganda, as urrëtia që na mollën të tjerët. E dini që kanë dash gjithmonë me na barmish, kanë dash me na nda, me thanë, katoliku është me perëndimin, muslimani është me lindjen, e shqiptari ku mbetet. E harruat kur Gjergj Kastrioti i bashkoi princat shqiptar pa pyet çfarë feje kishin. A harruat se në këtë tokë janë martu katolik me musliman, janë rrit fëmijë që thonin inshallah e faleminderit Zotin një ditë frym. E pse tash vllaznit një gjaku, shohin një tjetër si të huaj. Mos harroni, turku s'erdhi mi dhan fesh shqiptarit, erdhi mi marr tokën, serbi s'erdhi mi dhan kulturë, erdhi mi marr gjuhën. E ne, ngujum ndërmale e fusha, rujtëm flamurin, rujtëm gjuhën, rujtëm derin bashk. Unë jam katolik, ajo është musliman. Po kur bje kundërshtrim, jemi të një flamuri. Kur qanë nana për dirën e vetë s'kafi vesh lët. Kur digjet toka jo nuk pyet kush as kush, a je i pagzum apo i falun. Na jena shqiptar, feja është nder, por kombi është gjaku, feja të lidh me Zotin, por kombi të lidh me tokën, me nanën, me historin. Mos e ulni vetën të ushanjën tjetën për fe, se kur na bjen prap mbi krye, nuk ka me pyet kush as kush, a je krishten apo musliman, po veç, a je shqiptar.